atëherë alternativa është e qartë, është koalicioni Euroatlantik, sepse ne qëndrojmë fuqimisht dhe pas dikush në mbështetje të SPAK-ut, ne qëndrojmë fuqimisht për vettingun e politikanëve, për heqjen e imunitetit parlamentar. Lufta kundër korrupsionit nuk bëhet me fjalë, por bëhet me vepra. Ne jemi njerëz të veprave. Sa mandate synoni në 11 maj zoti Basha, dhe është kjo e juaja një luftë politike hakmarrëse ndaj Partisë Demokratike dhe ndaj zotit Berisha për shkak zhvillimeve që kanë ndodhur në Selim Blu, sepse po dilni me kandidatë që dikur kanë qenë në kupolën drejtuese të Partisë Demokratike dhe ka kontribuar mbi 3 dekada për këtë forcë politike që sot ju i vijeni përballë. Me shpirt dhe me zemër ne jemi Partia Demokratike, ne jemi demokratët. Ne nuk mund pranojmë kurrë që Partia Demokratike të jetë partia e Ilir Metës. Me shok. Nuk mund pranojmë kurrë që Partia Demokratike të kthehet një vegël të interesave personale të kujdo qoftë. Ky ka qenë mesazhi im prej fillimit, ky është mesazhi im sot. Ne nuk mund pranojmë kurrë që Partia Demokratike dhe spranuam të vijë një kurs përplasje me aleatët tanë strategjik. Koha na dha të drejtë. Dëgjojeni sot pak ata që thonë nuk na duhet Amerika, tek bërtasin na duhet Amerika, s'kemi ku të shkojmë pa Amerikën. Pra humbëm 4 vite në një luftë kot, nxitën një luftë kot brenda familjes, për interesa personale dhe erdhën aty ku kemi qenë ne, 3 vite gjysmë apo 4 vite më parë. Ne e bëm të betejë për të mos i vendosur demokratët në luftë me Amerikën, tani janë të njëjtët persona që kërkojnë vulat e Amerikës. Pse e humbën këtë kohë? Përgjigjja është e thjeshtë. Këtë kohë ja humbën demokratëve, ja humbën shkodranëve, ja humbën opozitarëve, ja humbën shqiptarëve, se për vete këtë kohë e kanë përdorur për pazare, si ai që përmenda, i amnistisë, apo për pazare për të mbyll listat. Që ju të votoni për dikë që mendoni se përfaqëson demokratët, e në listë ju vi Ilir Meta me shok dhe veste qyqes që i ka fut aty Edi Rama.